Atë mishin e mbuloma unë që mos vjen në miz. Po pa po, mirë bërë, po una e hoqa që... Jetë mirë. Urdo. Kur e bën ironin, pranoje. Tu Ilianit. Kur do me bo ironin, do me bo gangsterin e ironis, pranoje edhe ironin e tjetrit. Pranoje ironin. Ja, ja. Ta po jo pra, se të vishë ti thushe se... Me një muhabet e nxorran hije. Po dolen hije, bre. O zemra ime, ti ke ardhë për këtë punë, nga tu je mjeshtë të gjigantë, këte keti. Mësë muziti. Ja ku ke edhe shefin, shefi për shef, shefi atje drejtori. Ja, ja. Ja, mos e fut tjere, mos e fut tjere të mes. Ja, drejtori. Mos e fut tjere të mes. Ne. Qa ke? Lave që po bëjmë, ma nërë të bëjmë. Ja, ja, është diskutim. Është diskutim. Mos da ma pa tjere vlasë, s'ka njeri frikë, vazhdo. Tani, ja ku ke drejtorin, ja ku ke edhe këtë gjërë. Ti e di shumë mirë, që nëse ka unë i drejtore, ke edhe ti një drejtor. Po, kam, kam dhe unë drejtor. Shuqë, lërë. Ja ku i ke këtë një gjërë. Dhe, një gjë tjetër, ironin po e bërë e mbaje. O, ironin e bërë edhe e shqyrtoj. Edhe ideja nuk shqyrtohet ironia, pra ne thënë që ke problemet. Nuk gatuj apo? Po jo më zemra se nuk mund të shqyrtosh një ironi. Nuk gatuj, unë do bëj edhe gjëna tjera. Dgjoj, shqyrtohet një projekt ligj, po jo ironia nuk shqyrtohet. Duhet të jesh i qartë dhe avash avash do rrugtosh me mua. Se ti dgjoj Julit. Ti ironia nuk shqyrtohet. Që të mësoj të flasësh dhe shqip. Jo, jo. Nuk ka ofendim, pak më shumë dignitet edhe ska ofendim. Nuk jena tu ofendum, vëlla. Vazhdo, ti je shko, terdi shefi këtu. Ti mos u mërzit. Po jema çfarë se shefi Mari. Ai do të bëri iftar. Po, do të thash. Gatuj si e gjiga. Ti bësh më mirë. Pa të, a të di bëmë mirë, s'gjë tjetër. Po bra, po mos e gjigoz, apo bëni iftar për gjithë. Jo, jo, të po i them. Nuk ka gjë, nuk gjikoj si ironia e gjeshë. Largo, është ironia e gjeshë. Largo. Është ironia e gjeshë. Po nuk largojmë, është ironia e gjeshë. Angjëlli, vazhdo. Atje, atje. Unë kam fuqi ti them që avash. Do ta prishgojmë çajet. Po prishë herë, po s'ka. Futim pa ke fantazi, futesh se trurin çaja. Me gjëra të tjera. Ke fantazi. Se e bën shumë mirë. Po normale, unë do të bëj edhe gjëra të tjera. Kur bën ironi mbaj. Po bën iftari. Ironin tash unë e bëj sepse e dita bëj. Nuk e duar ti gjigant, je perfekt këtë gjë. Je mjeshtër, ke bëj herë një turli me verë. Do ta marr me të gjithë jetën time. Edhe unë e di shumë mirë. Edhe për këtë bravo të qoftë. Një aktor shumë i mirë. Pra si gjë si si tjetër. Një aktor shumë i mirë, një aktor shumë i mirë. Kur vjen me dil dhe kur vjen me bojë ironin atje, marr ironin time këtu. Mos u. Mos u shko shtat kur vjen këtu. Ço shtat? Ço shtat? Bravo. Kaç kisha pas shtat? Po ti edhe edhe vjen këtu zi. Ti ke hyrë në ujë. Bojë ironia ne dhe vjen thumu. Ke hyrë në ujë. Ti mbahet se ju po bëni iftari. Ti mbahet. Jo, jo. Vazhdo ti pas s'pa leje ti po ti çfarë do bëj? Se mirë ta. Panoj iftarë dhe ajë futu. Po pëse, ke rrë dhe korë mos me folë? Jo, pa për të gjërë. Apo e ofendoj unë atë? Sepse po të bëndë të ndërë mërë janë. Apo e ofendoj unë atë? Jo, dhe ti mund të kesh pak më shumë dhe lu më vazhdo atje. Mund të kesh pak më shumë fitur. Djali, ku të viti për ironi, po për një ironi. Zëtë si, jo, ku të viti për ironi, duhet i mbaj. Se të kapikeshë, atë e rrë si i pas fyre më çuqë. Po pra mund të kesh pak ushtrim. Jo, atje e the. Po pra, trashkiti. Nuk është ofens. Gënjesar nuk është ofens. S'është ofens. Atëherë nuk është ofens. Çfarë ofens është të thënë një drejtori ti, çfarë ofens është? Po jo, more, kjo është ashtu si ti na rrupën për të ngrënë. Po pra do të bëj them bravo, atë të bëj se për më mirë. Po jo, mos më. Po jo, kur nuk dit mash raketë, mos lupi. Zemra, dit mash raketë, mos lupi. Ç'a dush ti? To, to jam. To. Ja, ja, ku ke shefin? Po erdhi shefi në rrymë. Do ta merr pra. Shefi të erdhi ti po gjëra. Ta merr pra. Zeri po të vend duke diçka tjetër. Po të vend duke diçka tjetër që ti s'po respekton. Edhe unë do gatuj do po se kuptoj. Do gatuj dhe do bësh gjëra të tjera. Çka ka kur që di këtu? Po ik më hiç. Nuk po e mbron ai. Nuk po mbron ja. Po ik po vla ik largo kur po ik vazhdo atje. Thjesht ti mund të kesh pak më shumë dinjitet. Dinjitet për kë më? Pak më shumë dinjitet të respektosh. Këtë gjë që po bëjmë që gjithë. Unë jam qetësi ti edhe vje bo gam gam. Po ti nëse je bëj gam gam sa pranoj gam gam llogut. Ti nëse je pak më shumë i pjekur. Nëse e shpirta shumë i pjekur. Shefi, ka shefi, shefi. Po lero, nëse e pak më shumë i pjekur, e mbron brenda vetes. Ej, si e uri zonin tje, sa erdi. Si i tha kjo qako. Jo, po si tha gjë, më vjen keq. Respekt. A pet jeni. Si arru me kohë. A pet jeni. Pjesë respekti. Ja, po lja. Se atë si debat, ore. Ajo është pjesë respekti. Nuk bëjmë debat. Po që atë si debat, ore. Dhe jeni rezaurru. Po që tha gjë, shefi, u. Po që atë si debat. Më vjen keq për ty. Po i gjese le
26 vjeçari. Po çfarë? Si vetëm tatë me 42 vjeç apo bën se. Po bëj debat. Un po nerdha me të bëj një ironi, të cilën ti më bën edhe erdha sa fora. Ç'ka problemi ka? Me se se djalë buri prep i pjesë mbaj brenda. Po erdhi ky, ta rrëm ty. Po po të vësh ditë mash raketë. Ti ke problemi që ku erdhi ky ti jashtë gjithë dorë. Atë bëri ironi. Baie brânda? Jo. Baie brânda, de băsai. Nu băi ce-a făcut timp. Sepse că thân, dhe ti bremi ironi me ojgje, e me diaja ti ce-a făcut timp. Nge nga trumu, nge nga trumu, nuk jam x, băi ce-a făcut timp. Po të băi e si doja unë, do ishe e regull në këtë loj, po këtë s'ke kuptuar. Po pipipish, pa ne regull ti se si bosi gjo. Unë jam duke ka të shimë që e di unë. Po vazhdo mër se e di unë, mërë. Po jo mërë plak se po e fyrë. Ika ti se ose i paftyr më fa. I paftyr nuk është ofendim. I paftyr se është ofendim. Po ti qeke i paftyr pra. Ti qeke kë njështar pra. Po, oke, regu. A e pranoj, regu. Nëse në sidem si ty pa tjetër që janë. Po, i ka orëm e lërgohu të shi se s'ka pun me ty. Shko respektojë ti atje. Këtë respektojë. A gjërimi, respektojë. Po, pa tjetër që respektojë. Po, qërë ke mërë ti. Dhe po kjo është duke më rishtari. Mos e vrit me inje. Mos e vrit me inje. Po njëri, a i mëson ti në qikë ti e mëjo? Qa kapi që futet të mëjo? Qa i po merët me ty nuk po pronate. Qa po merët dhe më qenë, qa pune ka për nuk? Po më brati jam. Po qa pune ka me më rishtari, po që ka? Po balo 2 minuta. A është duke për rishtari. Po njëri, qa pune ka me më unë më shpime që sva? Nuk është e që në me lupi për që finë më vërë. Ty të lotësëm, ty të lotësëm, po më rishtari. Po ti s'të duhet të plakë, që po merës me këtë? Kam qef. Se po bën iftari. S'dua më tali, nuk që s'kam tali. Po s'kam qef tali. Si? S'kam qef. E në mirë merë. Po nuk janë argumente më ju një dhe të gjërë. Me pak dignitetin të, me pak tyrësin të. Edhe me respektin që ti ke, që e pan djetë sa respekt ke. Apo jo? Me respektin që ti ke. Po ju në mësë të bëjë. Erdi, erdi në mërë 10 minuta që mund t'ishi tuja, prajmi me raje. Po qali dhe ka se shpër te prajmi, të gjitha. Prajmi është qitë, nuk është qitë. Që dojë këtu, më thumë, prajmi është qitë, nuk është prajmi ju, nuk është prajmi ju, nuk është qitë, nuk është prajmi ju. Ti ke ike, u ike, direkt. Unë e të dhëmë vëmëndi e vjena i, shkë. Unë e të dhëmë vëmëndi e të bërë. A të vëmëndi më një më mirë jepi ati se sa unë, se të bërë apo i të mdani. Me me gjithë të mdani, me vete. Je grobë, me rete jo, fora. Unë e të dhëmë vëmëndi e vjena i, do të të bjerë në prajme në një tjetër, me rete jo, fora. Do të nxjerr në prime në një tjetër. Dhe që na bëj, ej, na çaj këtë gjë. Do ta çaj ta ajo, po këtë ti bëj. Po ti bëj këtë ti bëj. Dhe ti je aktor, je aktor. Je aktor që i rezaur. Klubi duar, klubi duar. Je e ça, e ke ça. Pa digniteti është një virtyt që do bëj me çet. Pa digniteti është virtyt, më thua. Do bëj për gjithë. Pa digniteti. Do bëj për gjithë. Mos moj, mos maj digniteti ti çi çupi, maj digniteti. Thuaj dhe kësaj, thuaj dhe kësaj. Çam shë. Foli tash, foli. Ruaj dignitetin thuaj. Thuaj pa fytyrë tash i çim çak po jam. Ha, po mirë, hajde rim ande po do të shoh. Jo, shive si çan dyshim, ha. Mu më thoti pa dignitet, kësaj do të zëm ari po bëj gjë. Ik vë. Ik se i gabi fshi. Se me dy standarde 1-2. Ciao, më pash. Bravo. Liani kur jetë kohës ta maj, ta maj gjë. Liani, Liani Gjigati. Liam Gjermoni. Po pra po. Liam Gjermoni. Jul Deda. Jul Deda është gigant dhe. Jul Deda ka 20 vjetë karriera. është rezauru. Po a unë 8 metri kam. Ti Gjerman, ku? Qfar bën ti me jetë? Ku do? Qa do të ishtë ti për jetën ti me i dashë? Nuk duhet dhja zgjë, ma duhet të dishtë vetë. Unë paskojem si ty edhe dalë në për gjëra gjëra, unë jam një Europë e tërmë një. Qa bëju? Qa bëju? Maskojem. Si maskojem? Jam me to gjëra që bëjmë. Me gjëra, si maskojem? Ha, mërë Liam, kam thonë që je mirë këtu. Mos u merë me... Je grob. Nuk maskojmë dhe si ty me gjëra gjëra.